Vera sapo ka ardhur dhe tani më fatlumët do të jenë dy çmime relaksuese ultra all inclusive. E në fakt i vetmi resort që i ofron këto shërbime në nivele maksimale është një dhe i vetmi, Grand Blue Fafa Resort. Një resort me 5 yje, më luksozi përgjatë bregdetit të Adriatikut, i cili nga cilësia e shërbimit, komoditetit, ushqimit apo bukurisë dhe madhështisë së ndërtimit, nuk i lë asgjë mangut të resorteve që kemi parë jashtë vendit. E kemi bërë traditë tashmë që të hedhim një shorte, ku do të dhurojmë dy çmime, që janë dy long weekends në dy resorte, Grand Blue Fafa Resort dhe Premium Fafa Resort. Atëherë, çmimin e parë për një long weekend, çift super all inclusive te Grand Blue Fafa e fiton numri dhe vendi. Okej, zbulojmë një. A1 R8 karrika 21. Gjithsesi kushdo që e ka këtë numër, Të paraqitet Do- më vonë. Po. Dhe çmimin e dytë kësaj here tek Premium Fafa Resort. A4, rrjeshti 15, karriga 7. Urime! Faleminderit Desi. Urime fituesve.